Sarajet e Toptanëve, një prej ndërtesave identifikuese të kryeqytetit, kalon në pronësi të bashkisë së Tiranës. Kryebashkiaku Veliaj bëri të ditur vendimin e shpronësimit me vlerë 2.5 milionë dollarë që e mban këtë kompleks një muze për të evokuar traditën. Por si do të jetë ardhmja e ndërtesës historike? Ministrja e Kulturës Elva Margariti shprehet për Vizion Plus se projekti i ri i hetësimit është në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara. Ashtu siç parashikon dhe ligji, ne fillojmë tashmë ne kemi bërë po themi një projekt vizibiliteti, kemi hedhur idet se çfarë funksionesh mund të ketë, e lidhim me historikun e godinës, ka historikën e një hapësire librit, ja rikthejmë atë, duke pasur parasysh edhe që janë hapësirat për librit janë hapësirat munguara dhe ka qenë gjithmonë në fokusin e politikave të qeverisë, kështu që ky është një lajm i mirë. Fillojmë më së fundit të ndërthurim ashtu siç duam të bukurën, identiken shqiptare, autenticitetin, pra me hapësirat me funksione të reja për të rinjt, po jo vetëm. Jemi në bashkëbisedime që të mund të kemi edhe fonde të huaja. Gjatë gushtit të këtij viti kjo banesë historike u rrezikua nga një zjarrvënie e cilësuar si e qëllimshme. Ndaj si pas ministres ishte i nevojshëm ky projekt që nuk do të sënoj as pak vlerat e godinës. Është një monument i cili ka vlerat e veta për banesën tiranase, për aristokracinë që përfaqësonte, pra ka vlera jo vetëm arkitekturore, si që thashë historike, sepse ka qenë hapësirë e librit. Do ta shikojmë patjetër në detaj me çdo element konstruktiv, estetik, funksional dhe projekti patjetër në qëllimin e vet kryesor ka të ruaj maksimalisht vlerat e godinës. Edhe shumë ekspertë shprehen se ky rikonstruktim është ndërhyrja më e mirë që mund të bëhet për të ruajtur vlerat e vërteta të këtij monumenti kulture.